Ju përshëndes miq të Super Sport me pamje direkte nga stadiumi Skënderbeu i qytetit të Korçës të Evropianit për grup moshat 17 vjeçare. Do të jemi në sfidën Rumani-Shqipëri, një sfidë e cila sigurisht që vjen më tepër me interes për të parë se cilët do të jenë lojtarët që ndoshta në të ardhmen do të përfaqësojnë kombëtaren shqiptare. Ndërkohë, ky është momenti i himneve kombëtar. Të ftoja të ndiqni një intervistë të shkurtër të marr para pak minutash me shefin e sektorit të zbulimit të talenteve në Federatën Shqiptare të Futbollit, Redi Jupin. Sigurisht që të dielën në orën 18 do të jenë sërish vizitor në këtë stadium. Provon këtu Bakalli, ka ftuar të goditë dënimi në 11. Franc Bakalli, në vërin da ultopin. Ja dhe mërë njafë mirë Bakalli që në lëviz të të kërë prapa në mërë të gabuar nuk arin Zenuni Zenuni është Bakalli Zoizi e kontrolon topin Shmang gjithë në sarë kërkon në kraun tjetër topin Deliu Zoizi realizim për Bakallin hynë në zonë Bakalli qojnë Bakalli e ka mundësin Bakalli të në tonë goditje fred për tjerë i largohet goditje këndi e dyta për tanët sërish nëmri 11 a i gjithë mundësim për të shënuar Franc Bakalli edhe njërë tjetër a të këtuar të duelin me kundër shtarin qëfar mundësi e mirë top që këndërrod nga Zoizi pasimi për Zenunin Bakalli është me këtis nga porta Bakalli e qonë për Deliu Deliu këtën aftësim për këtitu këtet për të aruar që do të të rikëbëruar dhe njësët në shpitsi për para Bakalli e qonë në kraun e djallë, Zoizi, kërkon pasimin e merë kapiteni bare, por... Këti është Franc Bakalli. Bakalli. Mëncit mirë, ta shpër e kemi ne. Arkimi në zonë. Topi që ka përfunduar në rjetë! Skuadra përfajsues dhe shqiptare ka kaluar në avantaj në minutën e fundit të jashtë zakonshëm. Ka ardhur kjo goditje fantastike e numrit 11 Franc Bakalli që i jep 3 pikët skuadrës përfaqësuese të Xhemal Mustedanagic. Ato që nuk ka bërë dot skuadra bjelloruse në një distancë edhe më të afërt me atë goditje dënimi dhe sigurisht asgjë nuk kemi vjedhur. Franc Veliu në atë rëmuj, në atë mori futbolistësh ka kërcyer më shumë se të gjithë dhe ka quar topin në rjetë pik për skuadrën e përfajsuesës tonë fantastik në fush Bakalli ka një zëndësim kok më kok do të thoja në përfajsuesën tonë duke që se Bakalli luan në majën e sulmit Zoizi rikubron topin Bakalli lëviz mi afmir kjo ndërryrje e numrit 4 ka faul që në vendimin e kryesorit të pakten minimalisht një kartoni verdh që vjen në këto qaste e vetëm në loj Toli Zoizi e mba në loj Zoizi qërën dhe njerë pasimi i këthimit për Bakalli në duel me kundështarin Toli Bakalli
Toli edhe njërë Bakali, lëviz mjaf mirë, në shmangë dështarin, Bakali ju në zonë, Bakali, kjo ndë rrinë dhe ti që më lartë se sa kundë dështari, teknikisht. Bakali, qëmë tu Bakali në duhet me Malolon, në pretendon për një faul, në loj, por kishtë dalë më parë, në mjëtë në 59, në topë fikuar nga Gjini, Gjini me njërë për Bakalin, Malolo e mbyll dhe më pas si vjen në ndim Kalermo, kapiteni Bakali e devion rëvenesore mbanë largë skuadrën në shpejtësi në kranë në majtë është krosimi, vjen drejt zonës, Bakali goditja! Nuk arrita të gojtë tovi në rjetë edhepse mutemi me një port gjysëm të zbrazur Bakali pas një krosimi të gurmës nga majta Ivani Rivënje fundore, qojmë edhe njërë tjetër këtë moment të pak qaste më parë. Juseni, ka mundësin, qojmë Bakali është në majnë e surmit, Juseni. Shkonë në qëndër pasimi për Bakalin, në duel me Malolo, në lë pas, Bakali, që mi dritot zonës për të mbështetje, Bakali, ka shmangu këndështarin, Bakali, për balë për tjerit, godet, shpëton për mrekulli Finlanda. Nuk do goli ty, teksa provon Gurma, tenton krosimi, topi që devjohet në duart e Martinen. Por ishte mundësie mirë, Bakali bërë gjithçka mirë, e shmangu dyer tentativën e Malolos për të ambulluar, është e para, më pas dhe dyta këtu, dhe për balë por tjerit, niset bare, 5-4, bare, kërko pasimin Bakali, shërbet, pozicion ishi regull, Bakali në zonë, top i këthimit, në shtyllën e dytë tentativa për gjithër Lysenin, dhe vjën, por të tëtë njërë Bakali për para shmangë, kapitenin këndështar, Bakali këndërryrje e Kalermos,